shkarkohet Voltana Ademi, njihuni me kryetarin e ri të shoqatës së bashkive. Në asamblerën e shoqatës së bashkive të Shqipërisë u vendos për shkarkimin e Voltana Ademi. Kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi ka mbajtur postin e kryetares së SBSH-s. Në vend të saj është zgjedhur Pirin Dreu, kryetari i bashkisë së Leshës, ndërsa nën kryetar u zgjodhën kryebashkiake e Përmetit Alma Hoxha dhe ai i Pogradecit Ilir Çakolli. Pirin Dreu në një prononcim për media tha se kjo asamble nuk ishte funksionale prej 2 vitesh. Kjo është asamble e jashtëzakonshme e thirrur nga një pesë të anëtarëve. Në këtë asamble marrin pjesë të gjithë anëtarët e bashkive. Prej 2 vitesh nuk ishte funksionale. Ne kemi parë si të domosdoshme mbledhjen e kësaj asambleje, ku kemi zgjedhur dhe anëtarët e shoqatës dhe në këto kushte ne kemi kërkuar mbledhjen. Pas diskutimeve dhe votimeve është zgjedhur kryetar unë dhe nën kryetar Alma Hoxha dhe Ilir Çakolli, ka thënë Dreu. Në mbledhje ishin prezent disa prej kryetarëve të bashkive, por ajo që ka u vure lidhe me mungesën e vet Voltana Ademit.